Në vazhdim, si që cekëm edhe pak më parë, do t'japim çmimin për këngën videoklipin me motive nga filmat. Do të ndajmë ne naturisht në skenë, shkenë da kush do t'jetë fituesi. Dhe fitues është DJ Cimi dhe Legenda. Bravo. Na bën një rikapitulim të kret asaj që çka përjetove sonte prej fillimit deri në këtë çast në Zhurmë Show. Mu po vjen mirë se fituam këtë çmimin legendën. Pajtosh më ato fjalë se çfarë i tha Berkani më herët për festivalin e sontëm. Që jemi shumë afër ndarë të çmimeve ato që i shohim në ekrane me logo të ndryshme ndërkombëtare. Po pajtona, po nuk po pajtona me Berkani që tha Ziko shumë i madh. Në fakt është i madh, po jo me trup. Ziko son, ha? Son 1.80 m, Ziko? Si më ka është api dritave. E didi, i malë, Ziko. Nuk është më rëndësia, natyrisht. Falimderi shumë, urime dhe sukseset të më të tjeshme. Çmimi për këngën videoklipi me motive nga filmat, pra shkoj tek DJ Cimi dhe Legend.